Presidenti Gjermanis, Frank Steinmer, deklaroj sot në shkup se Gjermania më bështet fuqishëm integrimin e Republikës e Macedonis në bashkimin e Europian, por përkujtoj në realizimin e reformave të brendshme. Êshtë e rëndësishme që Republika e Macedonis së veriut të vazhdoj me reformat e brendshme. Biseduam e u bindam se këj procesi reformave do të vazhdoj dhe se vendi juaj mund të logarizve në bështetjen e Gjermanisë. Republika e Macedonisë së Veriut është pjesë e Europës dhe antarësimi i saj do të pasurojë dhe më tepër bashkimin evropian. Biseduam dhe për luftën në Ukrainë, në qendër të Europës, dhe këtu njëzëri konstatuam se në këtë kohë duhet të qëndrojmë pranë njëri tjetrit, sa Steinmeier. Presidenti vendit, Stevo Pendarovski, pas takimit që realizoj me presidentin e Gjermanis, Shtajmer, deklaroj se me homologun e ti Gjerman kam biseduar për raportet bilaterale për luftën në Ukrajin dhe krizën ekonomike, me të rast ta se ka marrë mbështetje edhe për rrugën evropianet të vendit tonë. Kjo vizit ka vlerat e saja, sepse po ndodh në një kohë kur po balafajgjojme me një luftë në hapsiren evropiane. Në këtë periud senzitive kemi nevoj pa të patjetërthuesh nga leatët e mdhej, një ndërto ës Takimi kaloi në një atmosferë shumë të ngrot dhe pozitive, biseduam për raporte bilaterale dhe për siguri dhe stabilitet. Biseduam dhe për integrimin në bashkimin e Europian, që është edhe qëllimi ynë kyqë. Në këtë drejtim, morën bështetjet e pak kontestueshme nga Gjermania. Në aspektin ekonomik, Gjermania mbetet një nga leatë të anë më të mdhej, tha Pendarovski. Pendarovski tha se është i bindur se Maqedonia e Veriut është një nga vëndet më të përgatitura për antarësim në bashkimin e